Ka qenë, besoj si të gjithë prindrit apo të çiftet të sapo martuara ka qenë një gëzim. Një gëzim se njeriu kur të fillon një bashkëtesë apo një martesë, gjithmonë është ai synimi për me kriju një familje të shëndosh, dhe nuk ka pas diçka që unë me dyshu ose me mendu që kjo nuk për e donë këtë fëmijë. Deri në momentin kur edhe u konstatu se fëmija është i gjinisë femrore. Fatkeqësisht nuk ka pas dikush prej asaj familje që më ka thënë se unë duhet ta mbaj këtë fëmijë. Është ndjenja më e mirë në botë, është se çdo nënë e thaj të njëjtën edhe mi kemi ndëgju çdo herë se është një ndjenjë që të përmbush, pavarësisht se që ka po ndodhë mbropa, pavarësisht dhunës, pavarësisht çdo gjëje. Vajza ime më ka përmbush si njeri. Jo më friksu. Fatë mirësisht, në fatë keqësi, vajza ka qenë asë një ofshe, kur vetë se one jo më ndo nga ishë bashkëshorë të jemë. Është jetike, për se cilën nën të vetë me që ta ketë mbështetjen e familjes. One e kum pas mbështetjen që nga momenti par kur e këka marë një vendim që të rrisë një fëmi vetëm. Edhe pëse është shumë e vështirë me marë atë vendim, besoj që e kum menagju mirë. Është më mirë edhe të gjitha sfidat mi përballu vetë, se sa me një njeri që nuk donë, thjesht nuk donë që të rrisë atë fëmi. Por, fatmirësisht, familja më ka mbështetë. Vajza nuk e ka përjetu as edhe njënën prej situatave, ka qenë shumë e vogël, 5 ditë. Besoj që nonat e tjera e kanë shumë a vështirë kur i kanë fëmijët më të mëdhenjë. Ata i përjetojnë të gjitha situatat dhe i kujtojnë prapë ato të gjitha. Vajza në këtë rast, prej çdo të keqe, këtë e ka pasë që nuk e ka përjetu atë procesin e ndarjes, të largimit, edhe çdo gjë tjetër. Tash është 7 vjet, edhe tash ja ka fillu me kuptu, po fatmirësisht është duke u rrit me dashuri, edhe nuk ka asnjë lloj traume të ndarjes, apo që është fëmijë i nënës vetë ushqyese.